thelbi i i transformimit të këtij vendi, po transformimit të gjithë Shqipërisë është politika. Në rast se ne në vitet 90 do të kishim pasur hapa të sinqerta drejt kapitalizmit, do kishim pasur mundësi që ata njerëz që drejtonin minimalisht të kuptonin që ne kemi hyrë në një drejtim tjetër, kemi hyrë në një filozofi tjetër. Në 30 vjet pluralizëm politik, shqiptarët kanë jetuar pak demokraci. Shumësia e mendimeve dhe mundësive përgjatë kësaj kohe u janë përkthyer në varfëri. Një pjesë ishin të papërshtatshëm për demokracinë. Të tjerë shihnin demokracinë si të tillë. Vetëm një grupsh të ndrimtarësh e pan si mundësi. Pak ndërmarrës kanë patur guximin që të ndërtojnë diçka, pa e prangosur mendimin dhe kyçurgojnë. Dhe veçanërisht të investojnë në një shtet që vetë shteti nuk ishte. Unë mendoj që gjithë Shqipëria mas viteve 90, duke u plotësuar çik më tepër te 97-a që i mori gjithë atë zgjinjim, e gjithë Shqipëria ishte kështu, ishte një shkretir, ishte një shkretim, ishte një katastrofë që neti duke u agravu, duke u agravu. Gjithçka që sipas Lucës është politike, i ka themelet dhe rrënjë që në dallimin midis brezave apo frymës së rritjes, që brezët tyre pati para viteve 90, e që i hyri një rrugë të trazuar zhvillimesh dhe transformimesh. Një djalë që u rrit në mes të Tiranës, me perspektivën dhe karakterin intelektual dhe konkurues të kohës. Unë jam rrit në Mysymshyri. Dhe fati më i madh i jetës time është që unë jam rrit në Mysymshyri dhe në Tiranë të Re. Ne kur dilnim në rrugë, debatet tona me njëri tjetrit kanë qenë për librin, kanë qenë për të bukur, kanë qenë për të shëmtutën, kanë qenë për një brëmje ku shmerte më shumë vëmendje. Dhe ne jemi zhvilluar duke pas konkurrencë me njëri tjetrin. Për Gjergjin dhe fëmijët asaj kohe, përballja dhe qasja e mentaliteteve lind dhe formësohet që në Vegjeli. Këto dallime përjetoi në lëvizjet e tij në përrethe dhe fshatrat e Shqipërisë, për shkak të pasionit për peshkimin. Problemi është që pjesa më e madhe e shoqërisë në Shqipëri ka qenë nga zona rurale. Por mentaliteti nëpër këto zona ka qenë shumë herë më i ashpër se mentaliteti i Tiranës. Sepse edhe mbijetesa ka qenë shumë herë më e vështirë. Unë jam njëri që kam lëvizë në atë kohë, kam pasi pasion të jashtëzakonshëm dhe kam rrit me njerëz dhe kam kuptuar thelbin e bisedave të tyre. Këto dy botë kuptime apo këto dy modele sipas Lucës janë ato që e ndanë më vonë dhe pushtetin që pasoi dhe mori në dorë vendin. Pra në rast se Tiranë ka pas një zhvillim të një rinie të shnetshme që është rrit me emocionet e moshës dhe me konkurrencet e moshës dhe me të gjithë to përballje, ne kemi pas modelet tona, i gjeshim në për libra modelet. Kur bën krahasime, kalon edhe në ekstreme. Ndërsa modeli që është zhvilluar në për zonat rurale, ka qenë modeli shpërfituruar. Dhe thelbi, që nuk e thot asnjë, i viteve mas 90-s është, që këta njerës që e morën në dorë këtë vënd, morën shpërthimin e çunave të Tiranës, dhe ku çunat e Tiranës shpërthyn, për të bërë atë që bën që rrëzunën ver hoxhën. Këtu është dhe momenti ku mori historisë të Gjergj Lucës, kur ndalet në rrëfimin e tij për përballjet e para me politikën dhe të vërtetat e para prej saj. Un kam kuptuar çfarë është politika vitin 2000 dhe i kam dalë kallashit 91 përballë. Dhe nuk jam marr fare. Dhe kur jam kujtuar për politikën, se më sulmoi politika, kam marr gjobën e parë 1 milion dollar i pari biznesmen në Shqipëri. Kupton? Nga kur ka qenë PS-ja pushtet. U deformu komplet i gjithë historia e menaxhimit kapitalizmit në Shqipëri. Ku ka kapitalizëm? Që mundesh ti presësh rrugës dhe ti nga zyra ta komandosh, hiqe këtë, do vëmë këtë tjetër këtë sektor. Kësë është kapitalizëm. Biznesmenët e suksesshëm janë etiketuar nga grupime të ndryshme politike si oligark. Për Lucën, shembulli i tij tregon që ata janë transformues. Kur kam hyrë këtu, kam hyrë mas 25 vjet. Kjo ka pas një drejtor, një nëndrejtor, një shef finance,
një përgjes, dy magazinjer, 10 punëtor, 20 roje. Ka pas mbi 56 vetë. Dhe këtu mrena s'ka pas asgjë. Kanë qenë gjithë dërtesat e rënume dhe kanë qenë gjithë dërtesat grop. Dhe kanë qenë gjithë makinat e prokurorisë me kate, me nga 3-4 kate, që unë kam vujt, kam bërë rezerva tjera më tanë lumit për t'i quë makinat pa fund, pra ka qenë një vatër garbiqi, pisliku, kanceri. Dhe imagino të ashti, sot, kjo është këthy në indërmarje me 1500 vetë. Është këthy në indërmarje që vje vizitohë gjithë Shqipria, Kosova, Macedonia, edhe t'huj, vinë, gelin pa bemë. Prandaj nuk pëlqen politikat e Partisë Demokratike në Shqipëri dhe as televizijës vetëvendose në Kosovë. Partia Demokratike kërthet kundër njerëzve të vetë që krijojnë punë dhe mirëqenie dhe thotë hajde t'i shtetëzojmë një social bin kurdin Kosovë. Që do me shtetëzu dhe ai dhe i herë tjetër këte, atë, këte, atë, këte, atë, këte, atë, pse? Se ka qenë rahat në opozitë. Tashti shko, të shofim tashti që është në drejtim, se si do t'i drejtoj. A e kupto se si është historia këtu? E komunistave, që kanë ardhë nga lartë që s'kanë asnjë koncept. Tek PD-ja i vlerëson se demokracia ka mbetur vetëm në emër, duke në vizuar se ajo nuk do të demokratizohet asnjëherë, nëse nuk e pranon atë dhe shumë biznesmen të tjerë. Partia Demokratike, po nuk e pranoj Gjergj Lucën, si një nga demokratët më rebel Shqipërisë, edhe të gjithë shokët e mi e miqtë e mi që janë gjithë Shqipërinë, që punojnë me djerës balit, që majnë punëtorë, që transformojnë këtë vend, që janë shemujt më të mirë t'i veni. Partia Demokratike nuk ka për të demokratizu asiherë. Dhe unë nuk e di me kë janë Partia Demokratike. Demokratizimi vetës dhe më pasit të tjerëve për dëshkuar deri tek partitë, bizneset, institucionet apo vetë shteti. Kjo është filozofia e Lucës dhe rruga e tij e jetës. Dhe unë menoj që thelbi i dhe rruga e vetme e vërtet që duhet të ndjeki Shqipëria dhe duhet të ndjeki mirë ne tek vetja jonë, është rruga e punës dhe rruga e të vërtetës. Unë nuk menoj se ka rrugë tjera. Problemi i Partisë Demokratike është që Partia Demokratike nuk e pranon punën si një të vërtetë madhe. Dhe nuk pranon të vërtetën që shef dhe prek si punë. Në qofë se njerëzit punojnë, punojnë sepse pranojnë punën si të vetmen vërtet transformuese. O shumë e vështirë të pranojnë dhe vërteta, sepse ky popull është demel dhe non stop do të besojë rrenën për para të vërtetës. Puna është një si amace që Gjergj Luca përdor për krahasimin e dy liderve kryesor politik të vendit. Njëri lider thotë, dhe gjithë biseda jonë që u drejtu, jo oligarkët, jo PP-t njërën tjetër, është një bisedë dhe është një zhvillim dhe një kuptim të Partia Demokratike, që Partia Demokratike nuk e pranon punën si një vërtet të madhe transformuese, ose nuk pranon të vërtetën që arrin puna. Ndërsa ndryshimi me liderin tjetër të Partisë Socialiste, që është përballë demokratëve, me Edi Ramën, unë mendoj që punën e pranon si të vërtetën më të madhe transformuese. Dhe e vërteta e ti është puna. Dhe po të shofësh Edin, dhe unë përçari them këto fjalë, është që ai njeri nuk rren. Me gjithë ngrysjen kur flet për dëshkuarën dhe historikun politike shoqëror, pronari Fish City është optimist për të ardhmen e kompanisë së tij dhe të Shqipërisë. Unë kam bindje të plotë që mas Edi Ramës në Shqipëri nuk do të merret më asnjëri se kush është kryeministër. Do të merret vetëm administrata shtetënore se kush është kryeministër, se administrata gjithmonë do ketë këta mitë e vegjel që do të luftojnë për të kapë në i pozicion. Fish City është një xhevahir që do i mbesi vendit edhe pas shumë kohësh. Por Luca kërkon vazhdimisht perfeksionin dhe ta çojë motivin në ëndrrës së tij deri në fund. Unë ndjej veten të paplotësuar dhe do ta ndjej veten të paplotësuar në ëndrrën time deri ditën e fundit që të kem sy të hap, sepse jam natyrë non-stop në kërkim edhe punët për t'i kaluar në perfeksion nuk kanë asnjëherë fund. Edhe njeriu gjatë gjithë jetës e mban gjallë motivi për të gjimuar të ëndrrën e vet që ta çojë në perfeksion.
Një njeri as pak ekskluziv, por që ruajti ekskluzivitetin për ne dhe kërshërin e pyetjeve apo bisedës të jetë miqësore. Luca vjen të punoj me të vërtetën dhe bindjet e tij. Puna për të gjithmonë një det i trazuar, dallgët e së cilës lartësohen në përballimin e vështirësive. Kur të mbesë janë shkruar rrëfimit të plakut dhe detit, biznesmeni brenda tij do luftojë në grevat e përjetimeve, kohës, mundit dhe çdo të vërtetë që vetëm puna e tij ja njeh.